Ganhei o Weizen por Nipril. Grua aprofundou no burgo. Një grua në Shtetet e Bashkuara të Amerikës ka përfunduar në burg për shkak se gënjeu vajzën e saj në një prill, ditën e gënjeshtrave. 58 vjeçaria Amatha Wills i tha vajzës së saj se ishte qelluar me armë zjarri. Menjëherë pas kësaj forcat e policisë rrethuan shtëpinë e gruas duke e marrë të mirëqen deklaratën e saj. Ajo u arrestua të njëjtën në ndyshimin e kërkesës së palishme për ndihmë të shërbimit urgjent, tha policia. Vajza e Wills njoftoi 911-ën pasi nëna e saj e telefonoi dhe i tha se ajo ishte qelluar dhe më pas ishte mbyllur brenda në shtëpi. Policia u fut në banesë dhe prangosi gruan.